1 miliard lekë është fatura që bron nga skema për bujqësinë dhe që zhvesh nga taksat naftën për fermerët. Kjo llogari financiare për kompensimin e fermerëve i shkon buxhetit të shtetit, shpjegoi ministri i bujqësisë dhe zhvillimit rural, Bledi Çuçi në live sot në Shqipëri në Report Televizion. Ndërsa pas ka edhe një skem për të shmangur abuzimet. Ne kemi rritur numrin është diku 47.000 të personat që kanë NIPT, përfaqësojnë pa diskutim pjesën që kanë dhe prodhimin më të shumtë bujqësor në Shqipëri. Presim që kush e ka ndërkohë NIPT e fermerit të aplikoj, por presim të bashkohen skemës NIPT e fermerit diku ke 70.000. Kemi llogaritur që fatura që do shkojnë këtë rast për buxhetin e shtetit, pra për kompensimin e taksës, të akcizës, të taksës qarkullimit dhe taksës mjedisit, është rreth 1 miliard lekë. Sigurisht kemi krijuar një skem në mënyrë që të shmangim sa më shumë abuzimet. Brenda vitit pritet të përfundojë edhe regjistri i fermerit që do të krijojë edhe një sistem të integruar kontrolli dhe për këtë qëllim, sipas Bledi Çuçit, ndihmojnë edhe këto skema, si edhe ajo kombëtare apo edhe i Pardit. Kemi 30 vjet dhe nuk ka pasur një regjistër fermeri, nuk ka një regjistër fermeri. Dhe unë sa kam marrë si ministër bujqësie, kam filluar përpjekjet për të ngritur regjistrin fermeri dhe sot, besoj në fund të vitit, ne mbyllim me italianët bashkë ngritjen e sistemit dhe në 2020 do fillojmë ta popullojmë në mënyrë që të kemi një sistem të integruar të kontrollit. Të gjitha këto skema që ne fusim janë dhe incentiva për t'u legalizuar, edhe incentiva për t'u formalizuar edhe ato pjesë të sektorit që janë shumë të në fakt të bujqësisë që nuk janë të tilla. Ndalur tek ndikimi i pandemisë tek sipërmarrësit shqiptar të bujqësisë apo blegtorisë, ministri tha se në muajin tetor veçanërisht ka patur rritje të eksporteve. Eksportet janë rritur, ka një rritje dy shifrore pa diskutim të eksporteve në përgjithësi në sektorin e bujqësisë. Fruta perimet, eksportet e frutave perimeve, ku ne kemi pasur dhe fokusin dhe strategjit qartë për të rritur, sigurisht që kanë ritmet shumë të larta të eksporteve. Dhe deri në 9 mujor, mos gaboj që është përfshin edhe shtatorin, kam pasur statistikat dhe rritja është kuke 15-16% në 9 mujor. Pandemia nuk e ka penguar sigurisht rritjen e sektorit, gjë që shprehet me... Referuar një drafti të ri ligjor për kultivuesit e duhanit, sipas ministrit Çuçi, së pari do duhet të zgjidhen çështjet që kanë të bëjnë me marrëdhëniet juridike që ata kanë me grumbulluesit. Në këtë sektor kërkohet formalizimi i kultivuesve për të lidhur më pas marrëdhënie kontraktore për shitjen e prodhimit.